gabit Serena Sula. Kam takuar Ilir Shaqirin një natë dhe deklarata e modeles Serena Sula po bën rëmuj në mediat roz. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E ftuar ajo dha detaje të hollësishme për këngën e saj, por u pyet edhe për deklaratën të cilën e kishte bërë ditë më parë në lidhje me fituesin e Big Brother VIP Albania, Ilir Shaqirin. Ajo tha se ka qenë duke bërë make-up pasi kishte një intervistë në Top Channel ku kishte takuar Ilirin. Sipas saj, ato kanë shkëmbyer kontakt dhe janë takuar. Ishte hera e parë që u takuam. Kur një person i shëndrisin sytë, s'ke çfarë të thuash më. Ishim tek make-up, më tha shqyrë në hapi sytë një femër e bukur. Ku je se nuk na u fute në Big Brother një femër e hajrit? Pastaj më tha, ti je një femër super. Shkëmbyem numrat, ne jemi takuar më pas. Çfarë nuk ka ndodhur, ka thënë ajo. Gruaja e tij në Itali, çfarë ka bërë 6 muaj kur Iliri nuk ishte, edhe unë e kam pëlqyer Ilirin si person. Çdo gjë ka ndodhur me pëlqimin e njëri tjetrit. Ai më tha, kur unë jam këtu, sigurisht që unë kam dëshirë të kem diçka më tepër, ka thënë Serena, duke lënë hapësirë për dyshime se ata të dy kanë kaluar një natë së bashku.